Rëndësia e dhënjes së këshillave me zveti. Muslimoni, siç ka ardhur në hadith, është pasqyra e vëllahut vetë besimtar. Në kuptimin që unë i shikoj mangësitë e mia duke të pa ty bot mirat. Edhe i shoh gjunat e mia duke pa atë që bën ti prej të mirave. Po, edhe ti e bën të unë njëjtën. I shef mangësit e tuja duke pa mu të bëjnë të mirë, apo i shef gjunat e tuja duke pa që unë sem të i bëha ta. Edhe ka nevoj besimtari me qenë i sinqert në raportin me shokët e vetë, edhe me gjematin në përgjithësi. Kur e shef duke bo një gabim, mi adhon një këshill. Jo me folë për te me të tretin e të katëtin, po me shku ati mi thonë, ej, e pashme një gjanë, a më dukë mua ishte e vërtet? Ose, paja të regu rasin, jep një këshillë përgjeshme, që aj me marrë vesh se, në të kemi nevoj për më këshillu me zveti, ju më uqortua, kemi nevoj me këshillu e njëri tjetërin në njërë private, jo me i publiku gabimet e njëri tjetërit. Thot i më të mija, rahimullahu ta'ala, Sufjan ibn Ujejne, thot, Kana al ulema'u fima madha yaktubu ba'dhuhum ila ba'dhin biha ulai kelimat. Ulemat kaluarën i shkruanin letër njëri tjetrit dhe ja shkruanin në atë letër këtë fjalë. Man aslaha sariratahu aslaha Allahu alaniyatahu. Ai që e ka rregulluar jetën e fshehtë të vet, jetën private intime të vet, Allahu ja rregullon jetën publike të tij. Kush e ka ndrejt punën e vet me Allahun kur është vet, ta me pas të rezi i punën me Allah, e këto është publik për atjeve. Dhe, men aslaha ma bejnë hua bejnë Allah, aslaha Allahu ma bejnë hua bejnë në nësë. Dhe aj kush i ka punë të mirë me Allahun, ka mi pas punë të mirë edhe me njerësit. Dhe thotë, wa men amila li akhiratihi kafa'ahu Allahu amra dunyahu, dhe ai që punon për ahiretin e tij do t'i mjafton Allahu për dunjën e tij. Çdo tre fjalë i kanë shkruajt ulemat në letrat me zveti. Kush e ka mirë në jetën sekrete ka me pas mirë në publike. Kush e ka mirë me Allahun ka me pas mirë edhe me njerëzit. Kush punon për ahiret i mjafton Allahu atij për dunjën. A e kemi marrë vesht? Kush e ka marrë vesht këtë këshill që në Sufjan ibn Ujejne përdo të ulemat me zveti janë këshillu në këtë formë. Që metit edhe na, nalemi të kuptojmë edhe të praktikojmë edhe të vazhdojmë të japim të këshilla një djetit për me qenë na dhe më në gjendje që Allah të të iknaqëm me ne edhe na të fitojmë rahmetin Allahu subhanahu wa ta'ala.